jetë të humbura përshkak të infrastrukturës mesjetare, shembje masive përshkak të vjedhje së, së fondave në Skarpate, rënime të investimeve të bëra dhe dy vjetë më parë. Shqipëria nuk pati një mot të mathë dhe nuk ishte moti i math fatkeqësia e saj. Fatkeqësia e vërtet e Shqipërisë në këtë mot ishte Edi Rama dhe ministrat e tij Hajduth dhe të papërgjegjshëm për detyren që kryin. U shduken përveç Facebooku të dirabës nuk ka funksionuar as gjë. Duke shprehur solidaritetin tim të plot me të gjitha zonat e dëmtuara, me banor të shkodrës të cilët u përmbytën nga digat. Duhet kesh logiken e harbutit të hapesh portat e tre liqejve të kaskadës dhe të deklarosh se shkodra në shkodra nuk u përmbytën nga kaskada. Vetëm e vetëm, vetëm e vetëm, se duhet të dëmë shpërblesh për gjdo metër katror të përmbytur nga digat. Katastrofi ishin përmbytit në lejë, dhe vetëm pasi i kënë ujrat u bëjë gjallë pirimi, që është një nga shkacet më kërësore me betonet e ti, ta saj përmbytje që leja se ka njohur urë për i kohërash. Shkodje Shifni, inaugurimet e tyre dy, vit me, dy vite me parë në kune, se si i mori shiu i parë, në Rehovë, i zonjë shtëpije, bashorte, nën, motër, 50 vjeqare, ku mbi në projnë të Tomoric për shkak të urë së rënurë. Për këte qeveri, shqiptarët, po thuaj se nuk egzistojnë ose në variantin më optimal e vetëm për të vjellë taksat e tyre. Edhe njëherë, denoj me forcen më të madhe, që në im në papërgjeshëm. Ndaj, kësaj situate dhe theksoj se fatkesia me madhe nuk ishte ajo natyrore, por ishte qeveria e diramsë, dhe qënuimet e saj nda i kësaj fatkeshësie. Faleminderit.